Neni 82 thotë që kuvendi shpërndahet gjatë 10 ditë pasi të fillojnë procedura e zgjedhjes së presidentit në rast se dështon ajo. Konsideroj se ky aktgjykim i jep zgjidhje çështjes zgjedhjes së presidentit, duke qenë se bën një harmonizim të mirë mes nenit 82 dhe 86 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, të cilët në shikim të parë duken kontradiktor, pasi që neni 82 thotë që kuvendi shpërndahet gjatë 10 ditë pasi të fillojnë procedura e zgjedhjes së presidentit në rast se dështon ajo, ndërsa neni 86 ka përcaktuar që presidenti i Republikës së Kosovës duhet të zgjidhet 30 ditë para skadimit të mandatit të presidentit aktual. Këto kanë qenë edhe dilemat mes kampeve politike, se kur fillon ky afat, ky gjallëdiçi a fillon më herët, a do të fillojë me momentin kur fillojnë procedurat, apo do të fillojë 2 muaj më herët se sa të vi ky 30 diçi kur kuvendi nuk do të ketë kohë ta zgjedh presidentin, nga se presidenti do të jetë vetëm se punë e kryer. Se a ka shkel Kushtetutën presidenti i Republikës së Kosovës, një gjë të tillë nuk mund ta them, duke qenë se as vetë gjykata kushtetuese nuk e ka thënë, thjesht ajo dekretin e saj e ka shpallur si të pa efekte juridike. Ajo çka është e sigurt është se gjykata nuk ka konstatuar në gjykim se presidentja ka nxjerrë një dekret antikushtetues ose e ka shkelur Kushtetutën.